Dubai, apo me fut Viktorin në burg me lek? Qa është ma mirë? Pyetje ishte kjo. Po, normal që është më mirë me mble mua më gëmë dhe. Okej. Inshallah na kanë gju, pra. Papa, ti pagu këta me komenter, më shkruajt. Inshallah na kanë gju. Është doja në GT e vllai, të kisha në GT kam fiksim. 63 GT. Pa më të fërë ata me komente se dim na qa. GT 63 2021-shit, s'ka gjë. Bravo E. madhe. Unë shumë menoj edhe unë. Unë menoj që ma mirë me të ble ty a me gë se ke një, sa vjet kenë ty këta këva? Bravo. Pes? Që kur është shap. Ma mirë ti meriton ma mirë pak të një aty e dim gjithë kozakët, një krejt shqiptarizmi. Ta blejnë gjatë Ej, a do marrësh aty herë në Amerikë vëlla, të ma bësh i vizo ele, kam seriozisht. Në gjë këtu. A shef stage-in ku është atje në fund? Po, Shiko është dhe zonë. A shef këtu? po, Këtu? A shef atje sajnën e vogël? po. Ta premtoj më në maksimumi 2 mujve e gjysë. Qa kriteresh duhen që të hell vizën unë? Po çketi do flasim pastaj. Unë thash ta Du të premtoj vijë më në në 2 Amerikë, mujve e vëlla, gjysë. 30 ditë dhe të vi prapë mrapsh. Kaç. Unë thash më në 2 mujve e gjysë, dhe jesh aty të aja sajnë aty. E, gjerë. Kaç. I rëpteli po e tha e bën në motën. Shke e po. Të vije në Amerikë më e lëbur, më rëpshi fiksime kam pas, ëndër me ardhi herë në Amerikë, me e pa Amerikën. A goto, prap do kthena, po ta shohim mirë. Po jo, më do vish taman për punë, do vish, do bish njerëz tu, do punosh, do Po, paguash. Edhe për punë, vëlla, po du ta shoh herë, ta Do shkel. paguash, pa normal, pastaj do dal, do të zjarrin, do shëtisim. Ej, ë, si- Do t'i bëjmë si ke ato pas lekë me këtë- gë, këtë- do ta blejmë na ja me gë dhe po s'ta bleu Sami. Hajde, mos e rrujt. Sketi u. Ë, Vel, cili ka qenë këngëtari më i fortë që ke pas aty? A? Cili ke pas këtë këngëtarin më të fortë që ke pas aty? Ma të fortë që kam pas këtu, Po. Nga çunat. do vinë shumë shpejt ma i forti, do vi Noizi, edhe një 2-3 javë. Ma i forti që do vi. Kurse të fortë që kam pas, kam pas Ledrin, kam pas Jaha Zemën, no, kam pas Ledrin, Po. Kam pas, qa po thoshe, t'ja zemën, Ermal Fezullahun, që e kam, Fezullahu, po, këngëtari i fortë. Është, ime, Vetëm zonin, pak themi gjë. fali, fali se. Tu mush patllaket atje më bishë, si i majnë patllaket në Amerikë. E, po si ka mundësi që i majnë armët në Amerikë sheshit, o? Majnë patllake këtu në New York, as kena. Qa thur? E majnë njerëzit për ne, të jashtë. Majnë as majnë gja. Majnë është, si thojnë, e sigurt. Si po të thosha, se kaloj... Ermali, po nga këto gocat ka ardhë me Linda. E di që ka ardhë me Linda. Melinda, super, super, super woman. Shumë vajzë e mirë, që nuk e kisha prit që është aq vajzë e mirë. Po, po. Burrin e vet e kam Edhe- shokër. Kur i shef kështu artistat thua, e ka ka përdhatë se kështu është super. Super woman, shumë e respektueshme, e mirë. Super Ja. Tana të mirat, si thonë, si ajo. Gjensila, super woman too. Po flas për njerëz pa kompleks, a kupton? Po, po. Se ka pas disa artista E pas që ke pas ti tanë më të fortit me rëp shpije. Ka pas Gjensila, Melinda, Ledri. Po, po. Këtë vinë këtu, po. Po flas për këto artista që nuk kanë komplekse. Kam pas disa Po sa herë, artista po sa herë çdo javë bën muzikë, el, a? E kam mbyll tash për Ramazan. Po kur nuk është Ramazan, çdo javë, a? Çdo javë. Çdo javë. Mushet me shqiptar, a? Çdo shtunë. Po sa veta nxe ky lokali mren? Deri në 400. Deri në 400 veta. Po mirë zeka. Vetë shqiptar vina? Po kështu ja bojmë, po kuj me ja boj, shok se dikush thot jo s'po shkoj, dikush thot jo po e kam inat, dikush thot e du, dikush thot... Po, ditë të shtune e bëj veç për shqiptar, ditë tjera kam kështu. Se vinë dhe Kam tu, ja? Po, ditë të tjera kam me spanjolle, me amerikanë, zezakë, qa dush, të në racën. Se këta shqiptarët nuk e mushin full, e, që të vinë për shembull, se ku ka muzikë shqiptare nëpër botë, për shembull në Itali, kur kam pas qenë unë, ikshim 3 orë larg për i muzikë shqiptare. Pa, po, edhe ne po ka kry, se të shia, din si është bë puna. Këtu kanë ardhur disa fal për shprehjen, këngëtaruce, edhe kanë fillu bëjnë muzika edhe nëpër pizzeria, valla. Do më thonë, mund të bëhen 5-6 muzika në natë. Prem të Belo, shtunë, bë... e di qa du nga ty o vllai, nuk du as G-Class, as Ferrari, as Lamborghini. Jo, kjo klasë kam të ble semi, ha. Unë nuk du as i gjë, o bablok, e di qa du unë. Takoj herë atë 69-in, o burr. Ke? 69-in, ai që rri në Amerikë, 69. A e spion më vëlla. Po nuk, po ne nuk e duam për burr të mirë, o burr, unë e kam qef atë. Jo më shok. E s'marrë me spiuna, unë vje keq. Po vlla, po është i famshëm ai, o burr, du me. Po, ik mos e ja kam dhje famën. Unë takoj me 50 Centin. Po Pablo, Takoj- unë atë du nuk dua Skandër. Wow. Nuk ka spiuna ja, jo ja. vllai, po ja kanë gjithë kot me rëp shtëpie. Unë me spiuna, vlla, Për mos kokë kërko. familjes nuk është spiun, me rëp shtëpie, po E, i do në para. më shati tu. E kanë spiunu, edhe atë edhe tash normal që edhe ti me Vlla, spiunu. vlla, mra, po. Po, e ka spiunu dhe i Po, mra. I soj është, i soj është. Edhe mu më kanë spiunu, po unë s'kam spiunu ken. Edhe mu më kanë fut sa herë më, në po kam dal, këtu jam. Ta u kam fut mrapa. Na, na. Elio me rëshi. Vjen keq, po s'mund të ndihmoj në atë aspekt. Unë ta gjej me sekonda, po jo, nuk ka për mua i tipi. Po që do ta mundsojmë, do ta mundsojmë, po jo këtu te unë. Po jo, jo të ty o vlla, unë vetëm du ta takoj o vlla, ku do të jetë. Ta Mos po se mundsojmë. E, bën në burr mos ja shiro këto burr, të takoj spiunin thotë. E kena Po, edhe kështu se atë ke- e burr, nuk është se na Po pëlqen. ke si burra sa dush tu me taku, sa dush, më të mirë sa. ai. Po më pëlqen si këngëtar, jo si karakter, por sa i është kote, por karakter varilesh, se tip varilesh, po më pëlqe kështu nga muzika, nga këto. Se di, nuk mus më ashtu hiç. Jo, mu më pëlqe kështu konga atit, jo ai sa i ka flokët e lyme, o vlla. Ai është E, mu i ka flokët me fije, o vlla, i bjond, i për çatjen, për çatjen spiuna në kjo vlla jem, ja shif zoti nanën. Unë flas për tipin tem, o shok. Sa për tjerë, Po, po. burra, njerëz taman, njerëz... Po Noizi, normal, kur e ke? Këtë javë e ke Noizin. Kur të maroj Nikolini- Ramazani e ke Nikolini- Noizin. Nikolini për shembull njeri normal. As nuk ka gangster, as nuk ka spion. Kështu i respektoj, i du fort. I kam baba, i kështu, i kam si shpirt. Po i ka vëlla mu marr me Po Noizi, kur këno, kur të maroj Ramazani, ja? Noizi nga funi i marsit, diku aty, tu i vu datat jemi, pak dit. Pak dit, pak javë. Ta shof ta fus vizën të mos vish me te, se ke qef mu taku kështu me te, të takoj këtu në stage teme. Na merr pra kur t'jetë Noizi. Ha? Po Zaku me Noizi në Amerikë, e di qa ishte borët, ishte thy veni aty. Ku je, ço je jam? Që jam? Pse janë të na sha? Oh, ka për një jerë për ty në mbjellë. Po lëre më të shajtë. Jo, këtu te mua vlla unë i bllokoj. Ku jena? Këtu te unë ba kush me shkrujt gjë më të vogël, robt e modra, jo ty, po çdo kënd merr blocker. O Kozak, Ja, direkt, mute, tak. A ta kërkoj një nder? Po vlla. Kur shon ti, kur pin, kështu. Si i shon njerëzit, me libër shtëpie? Po i shaj në herë se ma sjellin shpirtin këtu. Okej. Eduardi ka marrë të shmarrë si A po mi urën këta të mit pak si e ke zakon ti, kur ta bin ty këtu? O babloka, po mos e shani Elin, më leni të bëj muhabet për qef, po pse më detyroni dal nga faza, por unë të me bë muhabet me Elin për qef toni, s'du dal tjetër. Le ma Ela, burr, vari lesht, janë vari kars ata, nuk janë kategoria jote, o vllai. Se një që është çun tamam nuk të qa fare, as me koment, as asnjë gjë, një që është tamam. Ata thjesht janë kalamaj, duan me të mërzit ty për shembull. A kupton? Bllok mër zemra. Bëj muhabet për qef. Ja, thash po vi për shëndet ti pak. Jo, po të kenë bole, po jo mër ja u shi rob kush e sha Elin, o vlla. Thonë Ah. rob ja shim. A kupton po? Unë ashtë si të mena me ato t'japim kështu rëndësi rob. Më keq fillojnë.